Një dit pasi publikoi të dhënat për përfshirjen e Olsi Ramës në organizatën kriminale të laboratorit të Zibrakës, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka dorëzuar provat në SPAK. Me anë të një reagimi, Bardhi thotë se nuk ka më vonë për vonesa, zvarritje, apo fshije për të hetuar rolin e Olsi Ramës në organizatën e trafikut të drogës në Zibrak, ndërsa një thirrje e ka edhe për kreun e SPAK-ut Altin Dumani. Na provoni që në Shqipëri nuk ka persona të paprekshëm, që hetohet dhe vihet përpara përgjegjësisë cili do. Qofs ky edhe vëllai i kryeministrit, ka shkruar ndër të tjerash Bardhi. Po ashtu, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike thotë se SPAK ka për detyrë të hetojë edhe rolin e dy prokurorëve të asaj çështje, Olcian Çela dhe Edvin Kondili. SPAK ka përgjegjësinë përpara publikut të jap një informacion të plotë se kush e ka penguar hetimin e këtij procedimi, pse është lënë në heshtje apo harres kjo dosje dhe cili është fati i këtij procedimi ndër dje, thuhet në reagimin e Bardhit.